Ja, ku jemi të rikëtyre në studio, lemruan pak më paqë do t'jemi me Angelo Arunin, producentin e ekonomisë, dhe kemi disa tema me cilave po diskutonim tani për para se të hynim transmitime. Këtë do t'anisim? Këtë do t'anisim, po le t'anisim me këtë që ishte dhe lajmë që e lexuam dhe tek monitori. Angelo, na tregove ti sa mund t'jetë realist ky lajm. Pra, nësa duket është ndalur, thot monitori, sprinti lekut, valutat e tjera rifitojnë teren për herë të parë pas dy javësh dhe është pikërisht ky grafik. Pra, që tregon që ndoshta euro po fiton të pak teren, mund të jemi optimist në këtë aspekt? Pati një për herë të parë në mbi një muaj, ndoshta që pas përfundimit të zgjedhjeve, kujtojmë mas 14 majit pati një 2-3 ditësh që u ringrit, madje përfitoi shumë para, firtoi shumë teren euro duke u ngjitur në 114 lekë, mos gaboj në atë periudhë. Ka pasur një rritje të lehtë, ndodhet sot në zyrtarisht pas Bankës Shqipërisë në kursin e 106.2 lekëve, por të mos presim që kjo të zgjas shumë, sepse siç na e tregojnë të dhënat e reja, si nga tregu, ashtu edhe ato makroekonomike, duket sikur së pari po justifikohet një prezencë shtuar e euros në treg me turizmin, me investimet e huaja që së bashku shkuan gati 1 miliard euro të hyra vetëm në 3 muajin e parë, në 3 muajt e parë të vitit, dhe kjo justifikon një pjesë të fluksit realisht dhe pjesa tjetër patjetër që sezoni turistik do të vazhdojë. Po fluksi turistësh do të thotë që më shumë do të shtohen sepse muajt piku i turizmit tek ne dihet, është kori gushti, kështu që supozohet që do të vazhdojë të bie euro apo jo. Patjetër. Dhe për këtë arsye pretendojmë që sot për shembull pritshmëritë janë për një qëndrueshmëri të euros ose minimalisht një lëvizje të vogël për poshtë, që do të thotë që nuk do të zgjasë shumë kjo periudhë që ndryshmërie. Po, dhe ekspertët, çfarë këshillojnë në tilla raste që të ruajnë monedhën europiane dhe të mos ta përdorin në tregun vendas më shumë? Së pari, shumë individ të cilët pa pasur njohuri nga kursi i këmbimit, nga exchange-i, nga forex-i, tentojnë pyesin shpesh mos duhet të blej euro tani që kur të rritet ta këmbej. Së pari spreadi është shumë i lartë për momentin. Spreadi do të thotë diferenca midis shitjes dhe blerjes, qoftë zakonisht është gjysmë leku deri në 1 lek, sot jemi në 2 lek diferencë në pjesën më të madhe të pikave të këmbimit. Mund të marrësh një zbritje nëse bën sasi të mëdha në raport me kursin, por sërish do duhet që të ketë një rritje dhe nëse do të jetë kjo rritje që ti të fitosh para. Por ka shumë forma investimi, nëse ke një kapital tillë, mund të bësh çfarë do lloj blerje. Këshilla është nëse ke të ardhurat në euro, ti bësh edhe shpenzimet në euro, mos të ose të presësh, nëse do të vi një dorë të ardhurash në lek, ato përdori më pas, më mirë vënoi pak pagesat, por përdori ato për të bërë ato pagesat që ke në lek, sesa të humbasësh nga kursi sot. Mirë, presim se si do të në këndvështrimin tënd si që i ndjek prej vitesh zhvillimet e ekonomisë një parashikim, le të themi afat gjatë, për sa kohë do të mbetet euro kështu në këto nivele? Unë besoj që do të arrim një ekuilibër tek 100 lekë, që do thotë mund të ngjitemi në 102-103 në tetor, pasi të përfundoj sezoni turistik. Janë vetëm bindjet personale, jam një njerëz i cili ka fituar një bazë sot, kredinë kam 20% më të lirë se kisha në fillim të vitit. Vetëm për rënien e euros. Me qemi te kredia, për arsye të këtij si të rënies së euros, ndoshta kredia në lekë është më e lëvërdishme se ajo në euro apo nuk ka të bëjë? Kredia në lekë faktikisht ka qenë gjithmonë relativisht më e lirë, por përgjatë fillimit të këtij viti, fundit të vitit të shkuar, veçanërisht për ata që donin të binin një banesë, jepi përballë kjo mundësia që të merrnin një kredi të shtrenjtë kur bonot e thesarit ishin 4.5% në lekë, dhe sot që kanë rënë ndjeshëm janë diku gjysmë pikë përqindje më pak se sa Euribori, që është le të themi maci se ku llogaritet interesi për kredit në euro, dhe edhe një gjysmë pikë përqindje e kanë bankat në xhep, praktikisht një avantazh për 1% interest në vit, të cilin ti e përfiton nëse e merr në lek dhe nuk e merr në euro kredin. Nëse do të vendosësh bazë si unë që euro do të vazhdojë të bjerë, mund ta amortizosh disi atë goditjen e madhe nga 1% që i interesit, por nëse ke ardhura në lek, nuk do që të rrezikosh sepse në fund fare kemi të bëjmë me një pronë, atëherë merr një kredi në lek, 1% më pak në vit, nuk janë pak për një kredi 100.000 euro, që mund të jenë gati 5.000 lekë të reja çdo muaj kursim, që është një diferencë jashtëzakonshme. Po Banka e Shqipërisë ka rol në gjithë këtë situatë, domethënë mund ta normalizojë çështjen e kreditdhënies në lekë dhe në euro? Prej vitesh është tentuar që kredit konsumatorë të paktën për nevoja deri në 10.000 euro, 20.000 euro të jenë gjithmonë në lekë. Dhe bankat shumë rrallë mund të pranojnë vetëm nëse ti ke të ardhurat në euro që të japin një kredi në euro. E vërteta ndodh që bankat kreditojnë në euro shumë. Kreditojnë në euro, praktikisht 2 në 3 banesa që blihen me kredi në euro nga shqiptarët,
dhe kanë dalë të fituar për momentin, por duhet kujtojmë që edhe transakcioni final kryhet në euro, pasi pala shitse pretendon që të ketë euro në llogarinë e saj. Me qenë të Banka e Shqipërisë është një lajm që më bëri përshtypje që ne vërtet gjatë këtyre ditëve po themi që do të hyjnë shumë turist dhe po hyjnë shumë turist nga jashtë, por Banka e Shqipërisë thoshte kujdes sepse po dalin dhe shumë qytetar jashtë. Pra euro siç hyn, ashtu edhe del. Dhe ishte një analizë që nuk mos gaboj ynin rreth 64 milion euro dhe praktikisht dalin 490, kemi një balans 150 milion euro që nuk është e vogël. Vite më përpara, edhe në 2021-shin, edhe në 2019-ën para pandemisë, kishim në tremëjorin e parë një plus valencë 40-50 milion deri në 70 milion euro. Pra është dyfishuar edhe ajo pjesa parash që mbetet në ekonominë shqiptare dhe për relativisht me GDP-n ton, të mbeten për shembull në 3 muaj 150 milion euro, nuk është pak. Për një ekonomi që kryesisht jemi vetëm importuese dhe sot është edhe më vështirë të eksportosh, na duhet ky fluks i euros që mbetet në Shqipëri. Mirë, me siguri për euron do të flasim ende gjatë sepse do të jetë ky muaj që me siguri do të shënojnë shumë, por flasim edhe për një, nëse mund të përdor fjalën e bukur tuaj, trend, që s'më pëlqen ta përdor, por po e përdor. Trend të këtyre muajve të fundit. Shohim që shumë turistë dhe jo vetëm, edhe shqiptarët gjithashtu, për shumë arsye po përdorin makinat me qira. Sidomos për bërë këto lëvizjet e largëta shumë, që ndoshta ti nuk e një mjet që mund të përballojë një rrugë të gjatë. Dhe me sa duket shpëtimi është pikërisht te këto makina me qira që me sa duket sipas le të themi njerëzve të fushës, të kërkesa është rritur me 30%, pra që në muajt e parë të vitit, pra ka shumë kërkesë. Ndodh që ka shumë të huaj, ka shumë linja të reja ajrore, destinacione me turistë huaj që vijnë, pashtu kemi pjesën e emigrantëve që kthehen në ver dhe bën që kërkesa për automjete në Shqipëri e shohim rritet ndjeshëm qarkullimi në ver, ndërkohë që në vende të tjera faktikisht që njerëzit ikin apo pushojnë nuk janë në shtëpi, do duhet që t'ulej. Makina ime do të jetë me qira në datat 31 korrik me 7 gusht. Po ashtu kemi një Renault Scenic nga puna. Po kemi praktikisht Buick në kategorinë SUV dhe makina e madhe. Kjo është Audi A3 edhe unë ka vendosur faktikisht korriku janë datat, çmim më ekonomik 30 euro. Kemi po ashtu edhe një Ford Fiesta për momentin. Që në qoftë se në çfarë data do të jeni për shembull, varet nga sezoni të themi çmim sa mund të fitosh. Gushtin mund ta jep ja. Gushtin mund ta jap. Atëre një Jeep në gusht. Atëre çmimi do të jetë rreth 80-90 euro në ditë. Ai është fantastik. Urdhëro. Praktikisht jo, unë e bëra llogarinë realisht, do të jemi me pushime jashtë. Tani një sekondë. Ti pas ke zbrazur që xhepa të sta po dëgjoj. Çmimet si variojnë kështu apo në bazë të markës? Do të thotë, nëse rezervon sot për gushtin 2 muaj përpara, është 50 euro dita. Nuk është se paguaj 1 herë 2. Jo, realisht, unë verifikova sot në Kajak, që është një nga aplikacionet më të lira për gjetur makina me qira, pasi sot Shqipëri ka lloje lloje mënyra që mund gjesh makina me qira. Ti mund të ta jepi makinën për 60-70 euro dita 2 muaj përpara. Nëse vjen gushti dhe do të jenë rezervuar makina, se nuk ka kërket, nuk ka le të themi makina për gjithë, realisht në dispozicion, do të jetë edhe 100-120 euro dita një smart. Që do të thotë ka pasur raste të tilla, veçanërisht në 2021-shin që patëm edhe shumë arab, indian që vinin në Tiranë kryesisht, ata që vizitojnë Tiranën i marrin shumë, por edhe ata që bëjnë breakdating. Kështu që patjetër do të ka një kërkesë të jashtëzakonshme edhe tregoj makinave me qira. Po pra, sa të shkuar mendja që ti përdorni makinat edhe për këtë pjesë. Mund të jetë një zgjidhje e mirë kjo për të pushuar edhe për të zgjidhur shumë andralla pastaj që natyrisht edhe po. Jo. Jo, thjesht po reflektoja. Jo, po pyetja po. Po gjithë ato. Po shi ato, ç'i shikojmë, kam mbledhur gjithë çfarë. Ja, çfarë ndihmë këtë zgjidhësh përpara? Po pyetja për makinat elektrike, po arrit do të futen në treg, domethënë këto makinat elektrike? Për pjesën me qira ende jo, sepse ka vështirësi logjistike për momentin, që do thotë që do të ikësh në jug me pushime në Shqipëri, do ta marrësh një makinë elektrike sepse je ambientalist, ekologjik, nuk do të shpenzosh për karburant mbi të gjitha. E ke pak të kufizuar për momentin, por ka një plan të qeverisë, ka hapur një tender për të bërë pika karikimi në të gjithë zonat kufitare dhe përgjatë akseve kryesore rrugore, që do të jetë ndihmë e madhe për ata që lëvizin me makina elektrike. Do të shohim një bum vitin tjetër më shumë siguri. Interesi për makinat elektrike gjithmonë po shtohet dhe një nga frikat të shumë njerëzve që duan t'i blejnë ato është pikërisht kjo se s'din se ku mund të karikohen e tjera si këto. Mirë, mund të rrim ndëmi gjatë në vetë ty. Pra praktikisht thjesht një informacion të fundit, po. Informacioni i fundit mund të rezervoni për makinat me qira 069 56 69. Numri i fundit mos u thuat. Sa po jep numrin tim, duket një sekondë.
Mirë, Angel, është shumë mirë si për erë, merri këto. Jo, ato janë të mia. Faleminderit. Seriozisht ato? Po, po, seriozisht. Se kuptova ti që është ti. Ku e gjeti? A mor Angel, më vetëm faleminderit. Asnjëherë nuk kemi qenë me Angelin, gjithsesi, por e rëndësishme është që ja kështu thjesht i kuptojmë shumë gjëra sepse na hyn në kokë më mirë, sepse ekonomia nga ndonjëherë është shumë e ngatruar. Faleminderit Angel që ishe me ne. Faleminderit, ditë të mbar.